E keni sjellë edhe atë këngën Gabimisht. Gabimisht. Po. Gabimisht. Unë dhe ti në një qytet gabimisht, ne u pam, gabimisht u dashuruam, gabimisht ne u ndam. Ja, ja, una, këto poshtë unë e... Nalta? Nalt! Amani bre, orkestri. Disa ref. Unë dhe ti në një qytet gabimisht ne u pam, gabimisht u dashuruam, gabimisht ne u ndam. Unë dhe ti në një qytet gabimisht ne u pam, gabimisht u dashuruam, gabimisht ne u ndam. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Një pyetje e kam kështu, me cilën prej këtyre këngëve vajtuse, kur e kam dëgju për herë të parë këngë vajtuse, jam pas çudit unë, po ja që e kam mësu çka janë. Me cilën prej këtyre këngëve vajtuse ke vajtu edhe vetë? Oh, Resul, ka shumë. Ka shumë? Po. Se ti gjithkon tu vajtu a tu knu. Po, po më kujtu. Jem konë me ty në spot? Ditëlindja fundit, që ja kom kushtu edhe motrës, është edhe një kangë tjetër që sa ka qenë motra gjallë, n'jetë, e kemi dëgju bashkë, na ka ndarë të dy një oqean, edhe sa herë të ndëgjoj A me këto ke vajtu? Me ato kom vajtu. Kur ka ndonjë kangë për prindrit, në fakt në prindrit i kam n'jetë, po sido qoftë kur e mendoj që një ditë nuk kanë me qenë, me thonë drejtën shumë kaj. Vajtoj. Shumë. Edhe ta në konë munona me nejtë nga ty nëse më duket që janë kamikin. Faleminderit shumë. Edhe një pyetje. Nëse je obligume me këndu një kangë një orë pa pushim, cilën e kishe zgjedhë? A din në mëngjes kur e ndëgjon një kangë gjithë ditën e këno vetë me vete, po ti një orë, cilën kangë e kishe kënu pa pushim? Nuk e di, kur ndëgjoj kangë, me thonë drejtën, ndëgjoj ma shumë vjetrat popullore. Ma shumë i du, nashta edhe jem rrit në shtëpi t'kulturës me ato kangë. Kështu që çka do që ndëgjoj, me shumë knaqësi ndëgjoj, po një orë nuk e di, nuk besoj që kisha mujtë me ndëgju një kangë të vetme, një Me knu, orë. moj? Me knu? Jo, valla shumë. Shumë. S'kisha mujtë, një orë. Mu kish dokë që shumë, nuk e di që janë nashta. Kisha mujtë me këndu. Mirë, se ke një kangë, ti se ke mendu kur. Jo, nuk e Faleminderit kom shumë. mendu. Faleminderit shumë, Ezo. Do ta shohim një let, disa rrëfime, disa histori të Ezos. Tri fotografi që kanë shumë kuptim në jetën tem.